Gjë me sigurinë ma të madhe nuk mund të flas, mund të flas vetëm për vetvete, sepse edhe ju flisni për vetveten. Unë mendoj që tash kjo etablimi i emrave, siç është i Sarandës, i Shqipës, e në këtë rast mund dalin edhe emra tjerë, unë mendoj që është fonton dëshirash. Një gjë nuk duhet me harru që në kontekstin politik, me aktvendimin e fundit të gjykatës kushtetuese, dihet mirëfilli që kryetari tashmë i kuvendit i takon subjektit parë. Pra subjekti parë. Propozimi, më fal, Po, fal, propozimi. Po propozimi edhe zgjedhja i takon Okej, pash me neve studio zoti Halil Matoshi se Sadiku s'na la as ti prezantojmë Po, musaferët. Faleminderit shumë. Sadiku është shumë zemërgjon, në mund pe këshillon lëvizjen vetëvendosje, kuadrat ku me i çu, ku me i bo. Unë si japi vetit këtë guxim, po i inkurajoj për guximin deputet edhe urime edhe një herë, Arvit i kum thonë urime, me Failit jo, e gëzofshi edhe punofshi marë mirë, po... Faleminderit. Qështu është, jeta o plot sfida edhe lëvizja vetëvendosje që në fillim për e qeli debatin, njet me kriju institucione se ka. Pse? Shkojmë tutje. Pse se ka? Sepse krejt rrethana shkojnë që Albin Kurti o i pa interesu me i dhonë vendit institucione në këtë fazë. Okej, kur jemi tek zoti Kurti, vetëm pak do ta shohim se është pyetur sot nga gazetarët në një ngjarje. Nuk është që është përgjigjur, është Bereqeshme ka. Ka folur për klimën, keni qenë bashkë. Vetëm tani në këtë moment e pastaj.